أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Emrin Allahut të gjithëmëshirshmit, mëshiruesit, falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Gratë leti majnë kalamoj të mirë sipër. Ose mos hypin sipër fare. Ju lutem. Vëllezër të dashur, jemi me librin e Imam Ibn Tejmijes, El-Aqida El-Wasitije, ku ka përmbledhur në një mënyrë të shkurtër, gjithë përfshirëse, besimin e pastër të besimtarit. Dhe jemi tashti në cilësit Allahut Subhanahu wa Ta'ala, në mënyrë që robi ta njohë sa më mirë Allahun Azza wa Jall. Se robi duke njohur sa më mirë Allahun fuqiplot, e din fare mirë se kujt për i drejtohet dhe kujt për i mbështetet, dhe e përsosht sa më shumë jetën e ti. Sot do të flasim për dijen Allahut Subhanahu wa Ta'ala, dhe ka përmendur Imam Ibn Tejmije 4 ajete të cilat flasin në mënyrë të përgjithshme për gjithë përfshirjen e dijes së Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Thot Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha. Thot Allahu Subhanahu wa Ta'ala në këtë ajet madh, ya'lamu ma yaliju fil ard. Allahu Subhanahu wa Ta'ala e din se çfar hudhet në tokë, sa pikashi u bin tokë, po sa fara u hudhin bujqit që i hudhin dhe mjellin tokën e tyne, po sa veta vin e vdesin, pra çdo gjë që hyn në tokë, Allahu Subhanahu wa Ta'ala e din. Wa ma yakhruju minha, dhe çfar del prej toke, çdo gjë që del prej toke, prej bimve, prej pemve, çdo gjë që mbin nga toka, e din Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama, dhe çka zbret prej qiellit. Nga qielli zbret shiu, po zbresin melajket. Sikurse thot profeti sallallahu alejhi wasallam për natën e Kadrit, që mushet dynjaja me melajke. Që mushet dynjaja me melajke. Allahu Subhanahu wa Ta'ala e din më së miri numrin e tyne. Dhe gjithçka prej shpallis, çfarë zbret prej qielli, e din Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma ya'ruju fiha, dhe çfarë ngrihet në qiell. Çdo gjë që ngrihet në qiell, thotë Allahu Subhanahu wa Ta'ala në një ajet tjetër, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Tek ai ngrihet puna, fjala e mirë. Po sa muslimon ka bota, sa veta rrin duke përmen Allahun Subhanahu wa Ta'ala, po sa veta falen, pra çdo fjalë të mirë që e thot robi edhe ngrihet tek Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu i madhëruar ka di gjithë përfshirjen, din gjithë shka. Wal amelu salihu yarfa'u, dhe atë punën e mirë e ngren qiell, edhe ngritja e punës tregon edhe pranimin e saj. Ngritja e punës së mirë në qiell tregon edhe pranimin e saj. Prandaj, në një hadith të madh,
Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ngrehen punët e robit çdo të hën dhe çdo të enjte. Ngrehen punët e robit në qiell, çdo të hën dhe çdo të enjte. Ngritja tham që është pranim. Përveç dy personave, dhe hadithi është i saktë Imam Muslimi, thot përveç dy personave të cilët kanë midis njëri tjetrit zëng, nuk i folin njëri tjetrit, nuk i japin selam njëri tjetrit, nuk përshëndesin njëri tjetrin. Dhe u thuhet atyne, lejini ata dy, pra lejini punën atyne të dyve. Mos e ngrinin qell, hatta yastaliha, derisa të pajtohen me njëri tjetrin. Prandaj ka ndaluar dashmion sallallahu alaihi wasallam që me ndërprej selamin më shumë se sa 3 ditë. Me ndërprej selamin më shumë se sa 3 ditë. Sepse o çështje me rrezik nuk ngrehet puna. Po ty, po nuk të ngrejt puna në qell, atëherë nuk kthehet tek ti me mirësi. Se puna kur pranohet, kur të pranohet namazi, robi i ni shi atij besimi, atij namazi. Kur të pranohet puna e mirë, robin vetvete nin i nin lezet asaj punës mirë që ka bë. Mirë, po në qoftë se nuk të pranohet, nuk ja di lezetin, nuk ja ni lezetin, edhe nuk përsoset jeta jote. Pra çështje me rrezik vllai dashun, nëse ty nuk të ngrehet puna. Edhe shive si ka thon profeti sallallahu alajhi wasallam, u thuhet engjëve të cilët ngrejnë punën, çdo të njëjtë dhe çdo të hënë dhe të njëjtë, lejni ata dy mos e ngrejni punën e tyre derisa të pajtohen me njëri tjetrin. Pra çështja vëlla është shumë, shumë me rrezik. Zoti me madhnit vet na rujt. Pastaj në një ajet tjetër thot, ta Allahu subhanahu wa taala gjithë të punë të mira, gjithë të fjalë të mira që i thot robi, i bën robi, edhe neve kemi më shumë se 1 miliard e sa musliman, atëherë të gjitha këto punët i din Allahu njim-një për çdo person. Në çdo sekond që ai thot i fjalë, bëj vepër të mirë, të gjitha këto i din Allahu subhanahu wa taala. Pra shife çfarë dije të madhe ka Allahu subhanahu wa taala. Në një ajet tjetër thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa 'indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa indahu mafatihul ghaib. Allahu subhanahu wa ta'ala ka qelsat, dijen e fshehët. Dijen e fshehët. Neve kemi shumë njohuri të cilat në qofë se do t'i kërkojmë dhe i gjemë. Mirë, po kemi disa gjona, disa njohuri të cilat ne në qofë se do t'i kërkojmë zdo i gjemë do. Kush janë këto punë? I ka përmbledh Allahu subhanahu wa ta'ala këto gjërat e fshehta, i ka përmbledh Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet. Në një ajet vetëm i ka përmbledh. Janë 5 gjona. Këto janë më kryesoret. Edhe mund të jenë më shumë. Çfarë thot Allahu subhanahu wa ta'ala? Inna Allaha 'indahu 'ilmus sa'a. Allahu subhanahu wa ta'ala ka dijen se kur do të bëhet kiameti. Edhe Israfili që ka marr surin me fry, që është momenti që do bëhet kiameti, edhe Israfili që e ka marr, e ka kap, domethënë është gati me fry surit, edhe ai se di se kur është momenti. Wa 'indahu ilmus, inna Allaha 'indahu 'ilmus sa'a. Allahu subhanahu wa ta'ala e din momentin se kur do të bëhet kiameti. Prandaj në hadithin e madh që përmbledh gjithë Islamin, kur ka ardhur Xhebraili pyetës tek profeti sallallahu alaihi wasallam, pyetës dhe mësues, pasi e pyeti për imanin, për Islamin, për ihsanin, çfarë i thot? I thot Xhebraili Muhamedit alaihi salam, kur është dita e kiametit? Me të sa? Çfarë i thot profeti sallallahu alaihi wasallam? Që Xhebraili kush ishte? Është më i ditë, më i lartë i melekëve, ai që është më afër Allahut subhanahu wa taala. I thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, mal mas'ulu anha bi'alam min as-sa'il. I pyet mi, nuk ka dije më shumë se sa ai që pyet. Pra ti që pyet
ke dije më shumë se unë. E me gjitha të, unë që po pyetem, nuk kam më dije se sa ti. Nuk ka, as Gjebraili nuk e din. Pa Allahu e ka këtë dije. Kur do të bëhet dita kiametit, thot, uaj unë zilu lgajith, dhe atë momentin kur bi shiu, a nuk keni pa në i herë që mushët noshta qieli me re të dendura, vjetë vallaj ka nodhë një rast i tilë, ishte bo qieli gati si kur sa po fillon të shiu. Njerë ngrot, njerë shiu, thu, 100% të ashti do filloj rëbesh i madhë. Dhe dolem ka namazi, as i pikreje në qelë. Pa vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala e din momentin kur do bi, e shef qelin pare, në moment e vjen shiu, e shef mere, në moment e hapen edhe nuk bi i pik shiu. Pa atë momentin, atë qastin, robi, ke koha, ke moti, mund thot për shkak të gjona që i ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala, i ka bo gjona egzakte, në qofë se nodhin këto gjona, atëhere mund bi shi, mund tjetë kohë me shi. Janë për logariti që edhe mund për logariten. E me gjithate, askushi s'ka përthon që në filan orë, në filan moment ka përtra shi. Askushi se thot do të këtë. Edhe se sa herë kanë dalë, bosh, kanë thonë që do këtë shi e ka qenë djelë, edhe kundërta. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ya'lamu ma fil arham, dhe e disë se qa ka në barkjet e nonave. Dhe e sa të formohet, fetusi në barku në nanës, fëmija në barku në nanës, askushi nuk mund thot që është mashkull, është femër, ojë regut, asa klom është i gjymtyt. Një vla këtu valet shpeshtu, ma ka thonë me gojnë e vetë, kur ishte nusja ime me barë me gocën e dytë, Zoti ka thonë, dy dritë asfiju, dy goca. Ja bovë Zotit hajrit, pavarësi se nuk është mi disnesh. Qfarë thot, gocën e dytë, si kur e shifshim aty, thot, e keni të gjymtyme, e keni, do më thonë, me defekte, duhet pa tjetër të abortoni. Tha, jep e merë me grun, jep e merë, ju mështeta Zotit, tha e në elash, valla e tham ka dalë sa klam, tha. Po rejti, po ju rejnë, po e ka thonë me gojnë e vetë. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala e din më së miri gjendjen e fëmis më barku në nonës. Qfar është, është mashkull, është femër, është prej të hajrit që do vinë, apo prej të këqive, të gjithë këtë dije din vetëm sa Allahu subhanahu wa ta'ala. A ka për dalë gjallë, a ka për dalë i vdekë, askushi se din përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. A ka për tjetu mas nindis, apo jo, askushi nuk e din përveç sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kjo hynë ka jo dija e fshetë, të cilën nuk e din, vetëm sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala në vazhdim të ajetit, wa ma tadri nafsum madha taksibu ghada, nuk e din robi se qa do t'i nodhi nesër. Të ardhmen, ishe frop me vrap, biles kishin qitë edhe në internet, adresen për tek faltori, për tek shejtoni. Edhe ja fusin robë vrapit, tak, bismillah, një të ngrejt mjes, shpet horoskopin si do të kemë ditën, tu bogatit tu i vuveshin, sa më shpet me një gjuë horoskopin, se të shofi që do nëndhi, si do të kemë ditën. Askushi nuk e din përversa Allah, subhanahu wa ta'ala. Robi bo një agent të plot, se që do boj, ku do shkoj, që do boj, edhe në është ta e maron, se maron njërën nga ato të agendës që ka bo. Si djetë, vetëm se Allah hu e di se që do të nëndhi të nesmen. Askushi prej krijesave, përveç sa Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra mos trehet robi me shku ke falxhori, me pa filxhonin, a me pa dorën, apo me shku me hap librin, me lexu, ç'a do mnodhi, si do e kem, si s'do e kem. Ka një zgjedhje, robi noshta nuk e di se ku e ka të mirën, namazi i istikharës, për zgjedhjes, do bosh i punë, se di ku e ke të hajrit, apo nuk është e hajrit, atëhere, pyet ato që njohin fushën, meri konsult, pastaj drejtoju Allahut subhanahu wa ta'ala me dy rekate dhe bëj një dua të përcaktume, lutju Allahut subhanahu wa ta'ala që të hapi rrugën që të di, do me thonë që të përzjedhi ty se kush është më e mira, sepse është Allahu ai që e din se ku është më e mira dhe se çfarë do të ndodhi. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe kjo është e pesta, وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ, dhe nuk e din askushi se ku do ta gjej atë vdekja.
ku do ta, kur do të vi minuti, dhe kur, dhe në çvend do të vdesësh, askushi nuk e di. Dhe në një hadith transmetohet nga profeti sallallahu alaihi wasallam, në qofë se robi, ja ka caktuar robit, me vdek me i dhen, ka për t'i qiti pun atje, ka për t'i nxjerr një pun, qaj të shkojnë atë dhen. Dhe transmetohet një histori e bukur, nga Sulejmani alaihi salam. I ditë për ditë është kur Sulejmani ishte me ministrat e vetë në mexhlis. Troket dera dhe dikush i kërkon leje më u futë në mexhlis. Jepet leje, futat aty dhe mas i përshëndetet me të dërgumin Allahut Sulejmanin alaihi salam, janë ngulë sytë njonit prej ministrave, si kur me pam kokërdhok të syut. Tashti, në gjdo ven ku me qenë me t'ingull në njoni sytë, me t'pam kokërdhok të sytë, valla e ka për t'hy fryka, se t'u helbetet qa ka, qa s'ka. Në e sërri një farkohë, kërkon leje ky mësafiri që erdi dhe hiku. Si hiku, aj ministri i thot të dërgumit Allahut Sulejmanit alaihi salam, oj dërgumi Zotit, kush ishte aj person që kërkoj leje u fut me gjlis, thot se m'ka fut frykën, thot. Më ka pa një të pamet me rushme. I thot Sulejmani, a ishte engjëlli vdekjes? Këti t'ju shtu fryka më shumë. Edhe i thot, o, i dërgumi Zotit, Allah subhanahu wa ta'ala, i ke ishte dhonë Sulejmanit alaihi salam pushtet, absolut, ke era, ke gjindët, ke kafshët, din të gjuhën e kafshëve. I kishte dhonë pushtet madh, Allah subhanahu wa ta'ala, Sulejmanit alaihi salam. Edhe qaj i thot, këj i thot, o i dërgumi Allahut, urdhëroje erën që të më qoj mu një ndi, thot, të më largoj, prej këtu, thot, se më ka hy fryka. Ja plëtson dëshiren i dërgumi Allahut Sulejmani alaihi salam, mas i far kohë, troket për sëri dera dhe vjen për sëri engjëlli vdekjes. Dhe pyt Sulejmani alaihi salam, çpat e ti që e shifshe, ashtu ministrin tim se i fute frykën. Tha o i dërgumi Allahut, po e shifsha me habi se mu Zotim kishte urdhnu që me jamor shpirtin indi edhe aja koma ishte aty me gjlis me ty. Po boja habi se si do t'jamor shpirtin atje duke qenë aj në prezencën tate. Pra nuk e di, do t'qisi Allahu subhanahu wa ta'ala një pun që ti t'vdesësh në i vend caktu, atje ku ta ka caktu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe një histori ka nodh me dhe vërtet, një person nga Gjermania, këta kam ledzu, dhe më thonë në përlajme, i person ka Gjermania, do u thonte, nga Brazili, për në Gjermani. Mirë po, shkon herët në aeroport, edhe merë një avion, më për para, si duket ishte afër Francës, edhe u thonë për në Francë, zona, dhe më thonë, ku banonte. Shkon në Francë, mas një jave, bon aksident, me gjithë bashkëshorten, edhe vdesin të dy në aksident. A avioni që do udhtonte nga Brazili për në Gjermani që i kishte orarin e vet, shpërthen edhe bin det. Pra ky udhtoi i çik më përpara, nuk vdiq me të gjithë ato, sepse ishte caktuar që ai të vdiste në vendin e vet me gjithë gruan. Pra nuk e din robi as vendin dhe as momentin se kur do të vdesi. Pra ne robi ka ndorë i gjo, me ju lut Allahut subhanahu wa taala që mos ta gjej vdekja vetëm se musliman. Ti lutet Allahut subhanahu wa ta'ala që mos i dali shpirti vetëm se me shahadet. Masanej se në qarë veni vdes nuk është problem, po e pakta tjetë fundi i mirë. E pakta tjetë fundi i mirë. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ma tahmilu min untha wala tadau illa bi ilmih. Allahu subhanahu wa ta'ala e din se qarë kanë nënat në barqet e tyne. Kjo vlen për kafshët dhe për njerëzit. Po çdo gjë, wala tadau illa bi ilmi, dhe nuk lind vetëm se me dijen e Allahut subhanahu wa taala, sikurse e cekëm më përpara. Pra askushi nuk mund të ndërhy. S'din askushi asgjë, derisa dali saklom, nuk din askushi asgjë rreth saj. Kjo është thjesht një dije të cilën e ka veçuar Allahu subhanahu wa taala. Dhe në ajetin e fundit thot Allahu subhanahu wa ta'ala, li ta'lamu anna Allahe ala kulli shejin qadir, wa anna Allahe qad e hata bi kulli shejin ilma, që të mësoni, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, sa Allahu ka mundësi për gjithë shka.
mundësia Allahut subhanahu wa ta'ala është absolute. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, dhe sa Allahu subhanahu wa ta'ala ka përfshi me dijen e tij gjithçka. Çdo gjë ka përfshi Allahu subhanahu wa ta'ala me dijen e tij. Pra, me qenë sa Allahu subhanahu wa ta'ala din gjithçka, ka përfshi me dijen e tij gjithçka. Atëre çfarë i lipset robit? Me i dërzu Allahu subhanahu wa ta'ala në mënyrë absolute. Në qovë se të vjenë saktimi Allahut, thuj elhamdulillah, sepse Allahu e din mësë miri. Në është atë ka falë sa gjunahe. Edhe si kur se thuhet në një hadith, që Allahu subhanahu wa ta'ala kur e donë robin e ti e spravon. E spravon në atë mënyrë që t'ja lajë gjunahet në këtë dynja, edhe të dali para Allahu ditë në kiametit pa gjunahe. A imaginon peshoren tate, ditë në kiametit, pa si gjunah? Pa si gjunah. Pra zvehet në peshorin tata as i gjuna. Si bëhet puna? Pra këto sevape i ka vetëm grada që njitesh në xhennet. Pra Allahu subhanahu wa taala e din më së miri. Gjithashtu, kur i ndodh robit i gjoj dorzohet Allahu subhanahu wa taala, qaddar Allahu ma sha'a fa'al. Çat ket bo Zoti caktim. Ai është i plot fuqishmi dhe ai është më i ditshmi, sepse ne nuk e dim se ku e kemi të mirën dhe të keqen. Por sa ai që e din është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala që e ka dijen absolute. Prandaj, robi e shton besimin më shumë, e shton dorëzimin e tij ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala më shumë. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na përsosi neve punën tonë. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të na begatoj neve në dynja dhe në ahiret. Elusim Allahu subhanahu wa ta'ala që të aboj të bimin tonë, falje gjunahesh dhe ngritje gradash në xhenet. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa Allah Muhammed rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.